shkruan Frokçupi. Këta të dy duan ta sundojnë pra popullin, por cilin popull? Populin as e njohin dhe as i nje, ai ishte një film i vjetër. Megjithatë, filmi vazhdon të luhet në ekran, as aktorët nuk i kanë parë kurs spektatorët, as salla e kinemas nuk e nje më këtë film, ka ndëruar shekulli. Kjo është klima ku dy legjenda politike që i quajnë edhe dinozaur vazhdojnë të luajnë pa u trazuar për shikuesit, ndërkohë kinemaja nuk e di çka janë këta. Po të mos kishte ndëruar shekulli, do të kishte ndodhur e ndodhura. O Berisha dhe Meta do të ishin nxjerrë me revolta nga ekrani, ose të dy dinozaurët do të kishin ngrënë gjysmën e popullsisë dhe të kishin ndjekur qytetet. Më 23 korrik 97, ora 2:30 pasdite, kur sapo Berisha la përjetësisht zyrën e presidentit të Republikës, aty u gjet gjithë ambienti i ndotur nga ushtarët e tij gangster që e ruanin natë ditë. Në një skalet regjizoriale, kjo mund të merrej edhe si ora kur u nda shekulli, koha e qepës me ata dhe koha e kohës me qytetarët. Tani asgjë nuk mund të ndodhë ashtu si e luajnë ata. E di pse? Jo pse përballë ndodhen disa dinozaur të tjerë që u tregojnë forcën Berishës dhe Metës, por sepse përballë nuk ka forcë. Përballë tyre ka një polis tjetër, ku këta nuk e pushtojnë dot, nuk hyjnë dot, nuk mund ta njohin çfarë arkitektur ka. Që nga viti 2017, të dy së bashku ndezën urat dhe fitilat e bombave Molotov për t'i vënë dërmën Tiranës, sallës së parlamentit, skulpturave të bulevardit, selisë së qeverisë, por nuk u ndezi. Ata janë në një kohë tjetër, këta qytetarët këtej janë në një kohë të përparuar, në dy valë asnjëra palë nuk e takon tjetrën. Këta të gjallët kanë qytetin të ndërtuar me shije, kanë dyqanet, kanë studiot e artit, salonet e modës, kanë baret, kanë parqet dhe shkollat e reja. Ata asfiksohen në këtë klim. Në vitin 97 kishin të lehtë ta luanin filmin. Njerëzit vinin nga dëshpërimi dhe kollaje ndiqnin rrugën e dëshpërimit. Zjarri mbi qytet nuk i bënte qeder kurkujt, aq më tepër që zjarrvënësit vinin nga zona të thella e të harruara, nga ku vinin edhe Berisha e Meta, dhe mund ta ndiqnin qytetin aq gëzueshëm sa dordolecin e arës së Misrit. Kjo është e gjithë klima e filmit të vjetër dhe e kinemas së re. Hera e fundit kur Berisha Meta bën çakun e filmit të ri ishte 8 janari i sulmit mbi selin e Partisë Demokratike. Mjetet e ushtrisë së Berishës dhe Metës ishin të kohës së qepës, balli i dashit, shulat e sulmit, sfurqet dhe anxharët. Edhe ushtarët të po asaj kohe, sapo morën pagesën të ardhurit për luftë, ikën, lan sulmin dhe hynë në lan, ku pin ujë dhe lan fytyrën me atë ujë floriri që vinte nga gjithë banjat e Tiranës. Ata të verbër nuk dinin ku ishin e nga vinin e gjuna për ta. As këta të tanishmit nuk e kuptojnë pse në tyre. Kronikanët që shkruajnë komentet e përditshme nuk e din ku i ka fshehur Meta kufomat sepse nuk din malin me gropa. Këta as ku ne vajinin ku ky tjetri fshehur Emzi Hoxhë nuk e din. Shekulli u ka ndryshuar planet filmike dhe terrenin. Të dy kanë marrë në dorë ato të dashit për të goditur Amerikën. Njëri thotë se Amerika po më vret në malin me gropa dhe se do ta kap për veshin, ndërsa tjetri thotë se Amerikën do ta mposht në Paris. Në Paris u mblodh Unoja. Folen verë të lumt goja. Kjo është kolonzanore asaj periudhe në filmin Bardhezi. Këta toksorët qytetar këtu në Tirana se shikojnë dot atë ekran, të dy të ngjashëm. Të dy kanë ndërtuar vila pranë njëri tjetrit. Njëri jeton në vilën e fëmijëve dhe tjetri në vilën e macave. Këta mendojnë se mijët spektatorë mashtrohen si gjahu i dobët atëherë. Amerika, që është aleatja e qytetarëve dhe e qytetërimit, e ka treguar me gisht dhe e ka denoncuar me forcë korrupsionin e tyre të madh. Së shpejti Ilir Meta, që mbante shtyllën e Berishës deri tani, do të lërë selin dhe vulën e presidentit. E atëherë do të jetë i vetëm në fushën e qytetarëve ku ka pështyr, ka manipuluar, ka grumbulluar pasuri si mes qorrash. Së shpejti mund të jetë edhe të jenë para drejtësisë. Ashtu si të dy së bashku do të shfaqen në filmin e ri, të kërrusur para depos ku dorëzohen sendet e vjedhura dhe ku do të bëjnë rolin e të munduarit. Ja, po u dorëzojnë floririn, por haram. Konfiskimi i pasurisë të tyre të paligjshme do të jetë akti ku paqësohen të mallkuarit e popullit të ri. Njësoj si ajo ditë e 23 korrikut 97 kur nga presidenca nisën të lahen me zor ujë shtresat e holleve, pllakat e rrugicave dhe bari i oborrave të presidencës. Gjithçka ishte ndotur nga ushtarët pa tualete. Këta të dy sikur asgjë të keqe të mos kishin bërë, këtyre u ka ndryshuar brezi. Këta vinë si lugetër në përvareza dhe lexojnë emra. Jo vetëm se u ka kaluar ora, por sepse ania e tyre ka ecur së prapthi në proqean. Ata e dinin se që nga ania po ecte toka, por në fakt kanë ikur pa kthim. E me gjitha të tentojnë të kapen pas direkve të gjallëve në qytet dhe të sundojnë përsëri. Po, cilë do të sundojnë një popull që as e njohin dhe as i nje? Ky ishte filmi i vjetër. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.